Beatrix Ramosaj pjesë Dance With Me. Fotot e fundit konfirmojnë qartazi lajmin. Ka kohë që qarkullon në media lajmi se Beatrix Ramosaj do t'i bashkohet kastit të Dance With Me, me sa duket këtu, ku ka zë së shpagjë, pasi fotot e publikuara sot vërtetojnë këtë lajm. Shohim që këngëtarja shfaqet në krah të autorëve të Dance With Me. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Me siguri po diskutojnë detajet e fundit të konkurimit të këngëtares në spektakël I cili pritet të nisë së shpejti. Kjo nuk është hera e parë që Theksojme merr pjesë në produksionet e televizionit Klan, madje ajo ka qenë pjesë e konkurentëve dhe në Dancing with the Stars në Vision Plus. Dhe një nga pretendentët për të fituar, ajo ka fituar gjithashtu dhe çmimin e parë në Your Face Sound Familiar. Nga ana tjetër, pjesë e këtij spektakli kërcimi ka qenë vëllai I saj Albani I cili garonte në krah të Bora Zemanit.